shtetuar nga italianët më 1914, nëse nuk gabohem, para 110 vitesh. Mbetet në gjendje mjaft të mirë. Duhet kthehet në marinë. Duhet të jap një ndjenjë të bukur dhe diskrete që kem bërritur. Mendoj çka është magjike me Sazanin është që si thatë ju, kur vini nuk ka asgjë aty. Duam të ruajmë disi këtë idenë se kjo është një pjesë shumë e bukur e Shqipërisë, që është një lloj mali në detin mesdhe. Dhe kur mbërini aty, duhet të jetë pak i egër. Duhet të t'i japat ndjesinë që je duke shkuar në një vend natyror të pazbuluar. Kjo ndjesie e mbërritjes është shumë e rëndësishme që të ruhet. Ju shikoni se si duket masterplani. Tu ka disa struktura. Më duket se këtu ndodhet qyteti i vjetër, diku këtu. Po, këtu ndodhen njësitë ushtarake të strehimit për ushtarakët. Për ushtarakët, po. Tërqasja e projektimit që ne kemi ndjekur ka dëndësi shumë të ulët. Nëse shikoni hapësirën midis ndërtesave, flasim minimalisht për një distancë prej 1 hektar në 1 hektar e gjysmë midis shtëpive. 1.5 hektar midis shtëpive. Hektar. Hektar, gjithë kjo zonë këtu duhet jetë e lirë. E lirë dhe e hapur. Dhe kjo zonë këtu, edhe kjo zonë këtu do t'jetë e lirë. Ideja, çësia e projektimit është kemi një ndarje në faza. Në fillim ju doni të arrini nivelin më të lartë të vlerësimit. Për përdorues përfundimtar. Doni diçka e cila është shumë romantike, shumë e bukur, diskrete dhe private. Në asnjë vend të Sazanit nuk duhet që nga një shtëpi të shikosh shtëpinë tjetër. E njëjta gjë vlen edhe për hotelet. Ideja është të lartësojmë natyrën dhe të ndihemi sikur jemi në natyrë. Do të ketë një hotel apo disa hotele? Tani për tani, ideja jonë është të ndërtojmë një hotel. Një hotel dhe të tjera do të jenë rezidenca. Do t'jen rezidenca, do t'jen shtëpi, vila, lloje të ndryshme. Apartamente. Ju keni disa imazhe të vilave? Po, dhe ju atregoja me gjithë qef. Po. So, I'll show you a couple examples. Kam për të treguar disa shembuj. Ky është një shembull këtu. Okay. Po. Tu keni një shtëpi shumë të këndshme e cila është si një folje brenda natyrës. Ideja që ne duan të japim është sikur është gdhendur brenda shkëmbët. Kjo ju rrethon. Nga plani aksonometrik, nëse fluturoni në hartë, keni për të parë gjelbërimin. Do duket një zonë normale. Sakt, ideja është që natyra kthehet në habitatin tuaj. Po, kjo nuk është diçka që duam të bëjmë për të ndjekur ndonjë parim të caktuar. Kjo është diçka me të cilën duam të jetojmë. Diçka shumë e bukur për Shqipërinë. Është se kur fluturon për të ardhur këtu, mrekullohesh nga magjia mbërthyese e maleve dhe gjelbërimit. Është e fortë dhe plot male që ngrihen në qiell. Duam që ta mbajmë ta vazhdojmë këtë gjë në projektin tonë. Dhe gurët do të jenë aty nga vendi? Po, po përpiqemi që të ruajmë çdo gjë që është aty. Do t'i ruani gjërat të cilat do t'i lëvizni për të ndërtuar dhe më pas do t'i çoni sërish në të njëjtat vende? Absolutisht. Çdo gjë do të ketë një iniciativë të gjelbër nga pas. Kjo është një vilë, është resort, çfarë projekti është? Kjo është një vilë. Dhe sa më dha do të jenë vilat? Kjo do të jetë shtëpia e dikujt. Variojnë në madhësi. Ato do të variojnë nga 3500 këmb katror deri në 10000 këmb katror. So that would be 100 qi bie nga 300 deri në 1000 metra katror. Po, sakt. Do të jenë vila të cilësisë lartë, do të jenë të cilësisë më të lartë. Të cilësisë më të lartë, sakt. Që do të thotë se mund të kthehet në pikë referimi në të gjithë mesdheun për cilësinë dhe ekskluzivitetin. For the Mediterranean as a quality and do të jetë pakrahasueshme në çdo vend të botës. Nuk është se ne po shikojmë një standard të cilin. Jeni sigurt për këtë gjë? Nuk mund të isha më i sigurt. Siç ju thash edhe më parë, ky nuk është vetëm i projekt. Ky është po ashtu një reflektim i të gjithë personave të përfshirë. Kjo kthehet në shtëpinë e tyre në ver. Ky është vendi ku duan të sillin familjet dhe miqtë e tyre, ftojnë njerëz të tjerë dhe të festojnë, të bëjnë dasma e të sillin njerëz për pushimet e verës. Dhe dëndësia do t'jetë shumë e ullët? Jo vetëm dëndësia do t'jetë e ullët, por edhe ngritja mbi nivel do t'jetë e ullët. Nuk do t'ketë struktura mbi këto. Sa katë do t'jenë? Një dy katë maksimumi? Struktura nuk duhet të ketë më shumë se dy nivele. E gjithë struktura do t'ketë vetëm dy nivele. Por në fotografit e tjera, çfarë keni përzjedhur? Për shumbull, kur shikoni dëndësin, kjo është shumë interesante. Po, ne literalisht do të gdhendim brënda maleve, shtëpi private. Taracat e cilave do të mbulohen me gjelbërim. Të gjitha taracat do të mbulohen me gjelbërim? Po, me gjelbërim natyror. Kopshte mbi taraca.
Sakt, ideja është të jetosh në të vërtet brenda malit. Ky është hoteli. Kjo ka potencialin të jetë një perspektive hotelit. Duhet ketë pamje nga Vlora apo nga ana tjetër, pra me pamje nga Mesdheu. Tani më jemi duke i menduar të dy opsionet, sepse... Si pas mendimit tuaj, cila është më e mira? Nga ana e pamjes janë të gjitha shumë të mira. Personalisht mua më pëlqen zbulimi, më pëlqen udhëtimi, të vish te porti, të ngelësh gojë hapur dhe të thuash ku jam, të shikosh rreth e rrotull. Më duke shumë interesante, më duhet t'ju çoj në një tur nga perspektiva ime. Kur vini në këtë vend dëgjoni ujin i cili ngadal dhe në mënyrë ritmike, përplaset tek bregu. Dhe këtu keni këtë mur të bukur, solid, që ndërtuan italianët në fillim, dhe uji e lag murin. Më pas t'i ecën, dhe ndërkohë që ngjitesh te kodra, shikon një lloj pjersie. Është pak e vështirë të ecësh. Ne e kemi shijuar. Flora dhe fauna janë shumë të bukura. Po ashtu mund ta nuhasësh. Mund të nuhasësh erëzat dhe larmin e gjelbërimit dhe sa e pasur është. Aty ndjen një fllat të lehtë i cili të pun ndërsa ecën. Është shumë poetike si ç'u thash. Kur më pyesni se ku duhet jetë, kjo varet nga vendi ku personi do të ndihet më mirë. Ky është udhëtimi. Sazani ka këtë histori shumë të bukur që na rrëfen ndërkohë që të ecën në të. Bëhet gjithnjë dhe më i bukur dhe më i veçantë. Të duhet një ditë e plot për të rrëfyer tër historinë e Sazanit. Do të duhet më shumë se një ditë. Dhe të tjerat kanë parë një shesh piazza. Po, ideja është ky është porti. Kjo është një prej ideve që kemi tani për ndjesinë e të mbërriturit. Kur të vini, vendi duhet të jetë pak i pastruar dhe i rregulluar. Ideja është që ju mund të keni aktivizimin kur të vini këtu. Ky është porti kryesor, porti ndërtuar nga italianët. Sakt. Po. Mund të vini re strehet të cilët janë mbuluar edhe këtu me gjelbërim. Pra, nga lart duket sërish sikur është gdhendur në mal. Ideja është që ndjesia e të mbërriturit duhet të ketë restorante dhe bare të kalibrit botëror. Pra këtu do të jetë restoranti. Një prej tyre, sakt. Restorante të kalibrit botëror? Sakt. Le të themi restorante, bare. Me fjalë të thjeshta, shefat më të mirë të kuzhinës. Mund të keni një vak privat për familjen tuaj. Mund të organizoni një event aty. Dhe ushqimit ju sillet në shtëpi. Ideja është të jetë e kalibrit botëror. Sipas projektit Sazani duhet të jetë diçka shumë ekskluzive, vetëm për personat vërtet të pasur apo diçka e hapur për të gjithë, pra mund vizitohet nga të gjithë. Nuk i shikoj gjërat sikur janë të ndara për një person specifik. Mendoj se njerëzit duhet të jenë në gjendje të shkojnë aty dhe të përjetojnë. Po patjetër. Mendoj se kjo është çfarë do të ofrojë hoteli. Pra njerëzit mund të vinë nga Vlora për të grënë drekën, darkën ose për të pirë diçka. Sa, ky është një përbërës i rëndësishëm që dua t'ju tregoj për të kuptuar se si janë gjërat. Ke mundësinë dhe do të flasim më shumë për Sazanin, por ka një lidhje me Vlorën dhe Zvërnesin. Le ta mbyllim me Sazanin. Çfarë është kjo këtu? Sazan, what is this one? So the idea here ideja këtu është që të kemi këto janë muret e spitalit italian. Italian hospital. Sakt, ideja është që të kemi një qendër për projektin tonë. Sazani ka një histori të gjatë, si thamë, por ideja është të kemi një vend ku nëse dëshironi energji dhe ndërlidhje, kjo hapësirë do të jetë lagja. Fshati Sazanit brenda Sazanit. Ideja është që ju po ashtu mund të vini këtu. Keni pishinën, mund të merrni rreze dielli. Keni spitalin italian i cili do të konvertohet në një tjetër shërbim për restorante dhe bare. Do të ketë një sër shërbimesh, një prej pjesëve më të bukura të Sazanit, që ju shpesh nuk e shikoni. Duket si një pjatë italiane, një shesh tipik italian. Ky është stili mesdhetar, të cilin përpiqemi ta ruajmë. Madje përpiqemi të përdorim materiale si druri dhe guri. Gur dhe dru vendas? Kjo është ideja. Duhet të gjejmë burime për të gjitha këto. E gjithë kjo zonë do të ketë restorante dhe shërbime? Sakt, sakt. Të gjitha do të jenë restorante dhe shërbime? Të gjitha këto restorante, shërbime, facilitete. Një vend për të mbledhur, një vend ku mund kaloni kohë së bashku me miqtë. Për të parë njëri tjetrin. Po, ky është fshati brenda Sazanit. Po, si paga shumë si piaceta e Kaprit. Ky është një shembull i mirë. Po. Kjo është diçka që duhet t'i kushtoj rëndësi. Është shumë e veçantë. Do të shikojmë edhe dy imazhe të tjera për Sazanin. Ky është një imazh se si do të duket natën dhe ja vlen ta shikojmë. Sepse tregon drita që ndizen, tregon një perspektivë tjetër. Dielli ka përënduar. Vazhdoni të keni këto dritat e bukura ku shikoni. Ky është sheshi kryesor i ishullit. Dhe sheshi tjetër duhet të jetë për para portit. Hyrja e cila ju mirëpret kur ju vini. Edhe kjo është e veçantë. Le t'i hedhim një sy. Let's point to this. Kjo është një perspektivë. Imagjinoni se keni rezidencën tuaj private.
Kjo është një rezidencë? Kjo është një rezidencë, e cila vijon në një pishinë infinite. Ju në të vërtetë jeni në mal, në mes të natyrës. Një tjetër përbërës që ne duam të sillim në natyrë, që nuk e kemi diskutuar ende, kështu që po e them për herë të parë në emisionin tuaj, është përbërës i shëndetit dhe mirëqenies, i cili është i pakrahasueshëm me asgjë tjetër në botë. Nuk do të ketë vetëm masazhe, por shërbime të tjera që rrisin mirëqenien dhe shëndetin e tërë trupit. Njerëzit mund të vinë në qendra të tilla për të qenë plotësisht të shëndetshëm dhe të punojnë në modalitetet më të mira për të rritur misionin e tyre. Sazani duket që ka... Duket shumë e bukur, po a duhet me të vërtet? Pa tjetër, kjo duhet të jetë pjesë e përvojës. Këto gurë këtu janë gurë lokal, që do të thotë se shpit do i bashkëngjisni gurëve të ishullit? Natyrisht kjo është ideja, pa tjetër, do ishte një mundësi e quar dëmë, nëse nuk do të bënim diçka të tillë. Mali Sazani ta thot vetë se ku duhet jenë gjërat. Nuk doni të bëni asgjë me zorë. Do të respektosh çdo gjë. Kjo është gjëja e parë që vëmë re dhe është shumë e rëndësishme për partneritetin me Jaredin. Kushtojmë rëndësi dhe lartësojmë çdo gjë që është aty. Më pas ju po flisit për një projekt tjetër. Mbaruam, çfarë është kjo? Ideja këtu është kjo, nëse do të vinit në Sazan dhe do të donit të bënit një camping luksi, diçka pak më spektakolare me familjen dhe miqt, mund të vini këtu, mund të hani një vak privat, mund të shikoni ujet natën dhe mund të bëni camping këtu. Keni edhe një mjedis tjetër. Pra këtu do të kemi një camping për njerëzit që janë të apasionuar pas natyrës. Po, camping i cilësisë shumë lartë, po dini në të vërtet në natyrën e Egër. Dhe doni ta përjetoni këtë natyrë. Kjo do të thotë që oferta do të jetë larmishme, nga vila në kamping cilësisë lartë. Në rregull, do të jetë kamping luksos, por do të jetë kamping.